shkruan Kirill Rogov. Presidenti Vladimir Putin mburret me fuqinë e ekonomisë ruse përballë sanksioneve perëndimore, duke cituar vlerësimet e institucioneve financiare ndërkombëtare, sipas të cilave prodhimi i brendshëm bruto ruse pësoi një rënje modeste gjatë vitit 2022, por sjellja e udhëheqësit rus nuk është befasuese, dhe ai nuk është i vetëm në këtë aspekt. Është një pikpamje e përhapur se sanksionet e vendosura ndaj regjimit të tij kanë pasur pak ndikim në ekonomi, një përmbledhje e fundit mbi gjendjen e ekonomisë ruse. Nga Russia Project, një rrjet ekspertësh e sfidon këtë tezë. Raporti, përgatitur nga një grup ekonomistësh, përfshir ish figurat e larta nga Ministria e Financave dhe Banka Qendrore e Rusis, një profesor në Universitetin e Kalifornisë dhe unë, zbulon se sanksionet kanë pasur në fakt një efekt shumë të madh negativ. Ato kanë sjellë një largim të kapitalit nga Rusia në masën 12% të prodhimit të brendshëm bruto të saj, në rrethana normale, kjo do të përshpejtonte ardhjen e një katastrofe ekonomike, por ekziston një forcë fuqishme që zbut efektin e sanksioneve, çmimet e larta të energjisë. Rritja e të ardhurave nga shitjet më të larta të energjisë dhe ulja e importeve për shkak të sanksioneve kanë sjellë një suficit tregtar për rreth 18% të prodhimit të brendshëm bruto. Kjo tepricë dhe fluksi i petrodollarëve e kanë ndihmuar Rusin të shmang kolapsin ekonomik, por një krizë e fshehur nuk është e njëjtë me një ekonomi të fortë. Ne i quajmë këtë situatë më të keqe se sa një krizë, sepse të ardhurat e larta nga eksportet e energjisë veprojnë si një anestezi, e cila nuk e lejon ekonominë të ndjejë dëmin e shkaktuar nga sanksionet dhe të përgjigjet në mënyrën e duhur. Aktualisht në tregun global të naftës, oferta e tejkalon kërkesën, por sipas parashikimit të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë në mars, kërkesa do të rritet ndjeshëm deri në fund të këtij viti dhe kjo gjë do të rrisë sërish çmimet. Edhe duke marrë parasysh një zbritje të konsiderueshme në çmimin e naftës së papërpunuar ruse, pjesërisht si rezultati një kufiri çmimit të vendosur nga G7, nafta do t'i siguroj Putinit fonde të mjaftueshme për të vazhduar luftën e tij dhe për të mbajtur regjimin e tij represiv. Përpjekjet perëndimore për të kufizuar qasjen e naftës ruse në tregjet globale ka të ngjarë të kenë pak efekt. Ka ardhur koha të pranojmë se çmimet e larta të naftës janë faktori kryesor në agresionin e Putinit jashtë dhe brenda Rusisë, dhe është logjike ta vendosin problemin në një këndvështrim më të gjerë. Në vitet 90, çmimi mesatar i një fuqie naftë në bursat ndërkombëtare ishte $27 me kursin e vitit 2010. Në vitet 2000 ishte $54 dhe në 12 vitet e fundit ka qenë më shumë se $70. Aktualisht është rreth $80. Rusia ka fituar mesatarisht $250 miliard në vit nga shitja e naftës dhe gazit gjatë 15 viteve të fundit. Madhësia e konsiderueshme e këtij fitimi i ka dhënë mundësi Putinit që ta blej besnikërinë e popullsisë dhe të krijojë rrjete klienteliste brenda elitave, dhe kjo forcoi autoritarizmin e tij, por edhe të tjerëve. Gjatë viteve 90, shumë vende ishë autoritare, kërkuan afrimin me perëndimin dhe u përpoqën të përshtateshin tregut perëndimor dhe demokracisë, sepse ishin të interesuar të zgjeronin tregtinë dhe investimet me vendet e zhvilluara, por epoka e çmimeve të larta të burimeve i ka bërë shumë pak të rëndë strategji të tilla. Investimi i brendshëm u bë më pak i nevojshëm sepse u zëvendësua me sukses nga fluksi i të ardhurave nga eksportet, dhe zgjerimi i tregjeve të brendshme të konsumit në vendet autoritare i ka joshur kompanitë huaja të investojnë dhe të bëjnë tregti me to, duke mbyllur një sy ndaj korrupsionit dhe abuzimeve me të drejtat e njeriut. Unë jam i bindur se nëse çmimet e energjisë do të ishin shumë të ulta, lufta në Ukrainë nuk do të kishte ndodhur. Të ardhurat e mëdha nga tregtia vetëm që konsoliduan autoritarizmin dhe elitat ruse që përfituan nga shpërndarja e tyre, por i dhanë gjithashtu regjimit të Putinit dhe vartësve të tij një ndjenjë të përgjithshme plot fuqie dhe pathyeshmërie, duke nxitur atë që mund ta quajmë si petronacionalizëm. Të njëjtat përfitime dobësuan edhe aftësitë ndikuese të vendeve perëndimore, pasi qasja në tregjet e tyre dhe investimet po bëheshin gjithnjë më pak të rëndësishme për mirëqenien ekonomike të Rusisë. Te kjo mund të gjejmë përgjigje për dy pyetje kyçe: kur do të përfundojë kjo luftë? Kur do të shohim një normalizim të regjimit politik në Rusi? Përgjigja është kur të bien ndjeshëm të ardhurat nga nafta dhe gazi, por ka të ngjarë që do të duhet më shumë se një vit rënje të çmimeve. Rënje të tilla ka ndodhur 3 herë në 20 vitet e fundit. Do të duheshin 3, 4 apo ndoshta 5 vjet për të shkaktuar një rënje të mpretë të standardeve të jetesës dhe mungesën e parave në ekonomi, gjë që do t'i detyronte rusët e zakonshëm dhe elitat të arrinin në përfundimin se regjimi është i mbaruar dhe të kërkonin alternativa politike dhe ekonomike. Edhe pse ndoshta do duheshin disa vite uri financiare për të sjellë një kthes të tillë ngjarjesh, lufta në Ukrainë dhe sanksionet e kanë rritur që tani ndjeshëm cënueshmërinë e regjimit ndaj rënjes së çmimeve të energjisë. Moska duhet vazhdojë të bëjë shpenzime të larta ushtarake, por edhe shpenzime të larta sociale që të frenojë pakënaqësinë popullore.
dhe në të njëjtën kohë duhet të përballet me pasojat e largimeve masive të kapitalit jashtë vendit. Po ashtu, Moska duhet siguroj zëvendësimin e importeve në sektor kritik dhe të ndërtoj infrastrukturë të re për zgjeruar flukse tregtare në lindje dhe jug. Në rast se çmimet e energjisë do të përjetojnë një rënje të qëndrueshme, lufta problematike e Putinit në Ukrainë mund të kthehet në një luftë vetështëruese. Në të kundërt, nëse çmimet e naftës mbeten të larta, Perëndimi do detyrohet të prodhojë armë për Ukrainën në të njëjtën shkallë që fitimet e naftës i lejojnë Putinit të prodhojë ato në Rusi. Endose Ukraina arrin të realizojë një kundërofensiv të suksesshme ushtarake në muajt e ardhshëm, duke detyruar udhëheqësin rus të kërkojë një formë armpushimi, regjimi i tij ka shumë të ngjarë të bjetojë me kërcënimin e ripërtëritjes së luftës në një fazë të mëvonshme. Vetëm një rënje konsiderueshme dhe e qëndrueshme e çmimeve të hidrokarbureve mund të ndryshojë situatën. Pyetja e vetme është nëse deri atëherë Rusia do të jetë shumë e varur nga Kina si ekonomikisht, ashtu edhe politikisht, për të shpëtuar kampit autoritar. Marr nga The Economist. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.